Parajsa offshore nuk është më e tillë. 12 milion dokumente të zbuluara nga një bashkëpunim I rrjeteve investigative të gazetarëve kanë bërë të mundur hapjen e kutisë së Pandorës së politikës, fshehjen e pasurisë në vendet e parajsave fiskale. Sipas asaj që është bërë publike deri më tani, politikanë të lartë që nga Putini, Bleri e deri tek presidenti I Ukrainës, mbreti I Jordanisë, kryeministri I Çekisë, apo yje botërorë të showbizit, janë pjesa më e bujshme e malit të dokumenteve të zbuluara. Flitet për shifra që te kalojnë çdo imagjinat. 30 trilion dollar, shifër që e kalon 2 herë GDP-n e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Stërpik të kësaj llave korrupsioni nuk kishte se si të mos binin edhe në një vend të vogël si Shqipëria. Në një kilometër ishte gati të ndërtohej. Mirpo zbulimet e publikuara nga rrjeti I gazetarëve investigativ Birn kanë nxjerrë në dritë disa fakte të reja, jo nga këto që firmosen me tamtame patriotike e delire emocionale. Sipas dokumenteve të zbuluara nga ana e tyre, kompania boshnjake që mori tenderin e Shqipërisë ka bërë disa pagesa të dyshimta në drejtim të një kompanie të vogël konsulence me emrin AL Energy Transmission në pronësinë e Vasil Kallupit, një emër I njohur në qarqet shqiptare të biznesit. Kompania e Kallupit ishte regjistruar në Emiratet Arabe në mars të vitit 2013 dhe ka përfituar vazhdimisht para nga boshnjakët e Energo Investit në shumë të ndryshme që në total shkojnë në 3.6 milion euro. Interesante është që kompania e Kallupit është themeluar në mars të 2013-s dhe ka përfituar pagesën e saj të parë nga boshnjakët për 1.5 milion euro pa asnjë arsye në dukje. Kur gazetarët e Birnit e pyetën Energo Investin për këtë pagesë, ata nuk dhanë arsye. Gjithashtu, as zoti Kallupi. Energo Invest, një firmë ish jugoslave, e krijuar në vitin 1953, ka fituar shumicën e tenderave të interkonjeksionit e energjisë në Shqipëri. Fillimisht në qeverin Berisha 2, ajo ndërtoi linjën Shqipëri-Malizi 2011. Më vonë Shqipëri-Kosovë 2014-2016. E deri në 2020-ën, ku kontraktua për 35 milion euro për linjën Shqipëri-Maqedoni. Pra, ajo kompani ka punuar me të treja qeverit e kohës. Për çfarë u pagua 3.6 milion euro kompania e Kallupit? Si ka mundësi që vetëm një muaj pas krijimit, mars 2013, ajo përfiton 1.5 milion euro. Për çfarë shërbimi? Analiza e kësaj marrëdhënieje mes dy kompanive private do të ishte jashtë vëmendjes së publikut në rast se njëra prej tyre nuk do të ishte përfituese e vazhdueshme e fondeve publike. Për sa ku arsye e kalimit të parave nga njëra kompani tek tjetra nuk zbardhet, dyshimi I publikut për korrupsion të zyrtarëve të lartë shtetror do të jetë I përligjur.